Ramato bën prap dasëm panuse, Basha zbulon kur do të hapen në të vërtet negociatat e Shqipërisë me BE-n. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se vendimi i CDU-CSU për t'i thënë po hapjes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian është një hap pozitiv për vendin tonë, pasi sipas tij do të ndihmojë në kapërcimin e krizës së thellë politike për zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe një drejtësi të pavarur. Gjatë bashkëbisedimit me gazetarët, kreu i opozitës deklaroi se kryeministri Edi Rama ka hapur për herë të katërt shampanjën për hapjen e negociatave, por sipas tij, e vërteta është se vendimi final i BE-s do të merret vetëm kur Shqipëria të plotësojë nëntë kushtet e hapura nga Bundestagu. Vendimi për hapjen e negociatave me kushte është shumë më mirë se sa qëndrimi për t'i thënë jo Shqipërisë, sepse na ndihmon për të kapërcyer krizën e thellë, për të zhvilluar zgjedhje të lira dhe për një drejtësi të pavarur që nuk mbron politikanët e korruptuar dhe të lidhur me krimin. Në emër të Partisë Demokratike dhe Opozitës së Bashkuar të garantojmë çdo qytetar shqiptar dhe partner tan të BE-s, partner tan strategjik euroatlantik, se Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar do të bëjë gjithçka që vendi t'i hapen sa më parë negociatat. Për këtë duhet një lexim realist i situatës. Çka mungoi dje? Për herë të katërt, Edi Rama i hapi negociatat dhe jo më kot mediat i kujtuan mashtrimet e njerëzve çdo vit. Mediat kryesore fatkeqësisht i bashkuan Edi Ramës në dasmën panuse, por vetëm e vërteta na ndihmon të shkojmë përpara. E vërteta është se vendi duhet plotësojë nënt kushte të ndara në dy faza. Për herë të parë kemi një mekanizëm me dy faza, ndërkohë që Maqedonisë kapitujt do t'i përcaktohen që në konferencën e parë. Ndërsa ne kemi dy kushte, vënje në punë të gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, reformën zgjedhore gjithpërfshirëse. Konferenca e dytë do të ndodhë vetëm nëse janë zbatuar 7 kushtet e tjera. Vetëm e vërteta na ndihmon të përshkruajmë deri në fund rrugën e vështirë por të mundshme për ta bërë Shqipërinë anëtare të BE-s. Duke qartë skanimin që Bundestagu i bën situatës, në këtë skanim shihen dhe rezervat e mëdha që mund ta kishin çuar drejt një joje të prerë në vend të një poje me kushte. Ne mund të sprapsim këtë autokraci të krimit e korrupsionit dhe të hedhim bazat e një shteti evropian me barazi të qytetarëve, ka thënë Basha.